الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين من اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا رب العالمين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّا أَعْرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا صدق الله العظيم Lezër të dashur, hamdi, falenderimi, lutjet, adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoq pra Allahu Dhul Gjelal. Salavatet, selamet tona i akushtojmë edukatorit ton suprem Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes të tij, shokëve të tij të ndershëm dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiamet. Vëllezër të dashur, sot do t'i themi disa fjalë në lidhje me emanetin. Emaneti është shumë llojesh. Do t'i përmendim sa për tyre, por emaneti është shumë i rëndësishëm. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an e ka regjistru dhe thot, Inna a'radna al-emanete ala samawati wal ard. Unë ju kam afru emanetin qeve dhe tokës, por ata nuk e pranuan. As qeta, as toka, me madhrinë e tyre, me fuqinë e tyre, nuk e kam pranu. Wa hamalaha al-insan, por e ka pranu njeriu. Innehu kana dhaluman jahula, nga se njeriu nuk e ka njoft vetë vetën mirë, nuk e ka ditë, por e ka pranu emaneti. Tash këtu mund të bëhet fjalë, për çfarë emaneti bëhet fjalë? Bëhet fjalë për emanetin e zgjedhjes. Pra, qetë, toka, bimët, të gjitha ecin sipas asaj që Allahu Dhul Gjelal i ka kurdisur, nuk kanë potencial të zgjedhin. Pra dielli nuk ka potencial të zgjedhin, nuk ka variant të zgjedhje të lindi po mos lindi, të lindi kënde ka lindje po ka perendimi. Ai linden ka lindje derisa Allahu t'i thotë ta rrotulloj tokën ndryshe dhe të lindje dielli ka perendimi. Ashtu është e hana, ashtu janë yjet. Toka lëviz ashtu siç e ka kurdis Allahu Dhul Gjelal. Toka jep bereqet, jep bim, bereqete, frite, rregullisht. Vjen vera, dihet çka bëhet verës, vera e bën veten. Vjen dimni po ashtu. Standard, të kurdisur. I thojnë musejer, i kurdisur pik. Kurse muhajer është ai që zgjedh. E kush është muhajer që zgjedh në kadrit të zgjedhje? Është njeriu. Por njeriu nuk e ka të drejtën e zgjedhjes në çdo aspekt. Në disa segmente je i lirë ti të zgjedhish, por në disa tjera nuk je i lirë ti të zgjedhish. Lirë të zgjedhje ushqimin, veshmbathjen, studimin, mësimin, punën, fjalët të cilat i fol, i ka në dorë vet. Si do se e ban, po nuk e ka në dorë vet. Frymëmarrjen, se kur don Allahu ja ndal, nuk e ka në dorë vet. Nuk e ka në dorë vet trupin kur mund të sëmuret, nuk e ka në dorën e vet e gjelin kur mund të vdes. Pra këto, në këto është musajer, ashtu si që ka kurdis Allahu Dhul Gjelal. Pra, Allahu Dhul Gjelal thot, ja u kom dorzu, ja u kom ofru emanetin, të gjitha këtyne krijesave nuk e kam pranu, e ka pranu njeriu. Andaj, Allahu Dhul Gjelal pastaj thot njeriut, në thot neve, inna Allahe ja amurukum entu eddu l emanati ila ehliha.
Allahu ju porosit që emanetet t'i qoni në vend. Emanetet janë shumë, vëllezër të dashur. Mas pari emaneti numër një është dini Allahut, është shahadeti, është namazi, është agjerimi. Kretë të emanete, se i kemi pranu si emanete. Me fjallën la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, në jënë bon këto obligime dhe këto i kemi emanet. Emanet e kemi gjuhën tonë, qka flasim me tonë? Allahu na ka mundësu me folë. Ka shumë njerës që i kanë të njojtë atë pjesë në fullën, dhambët, gjuhën, si kur ne, po nuk folin. Pra nuk flet gjuha, flet dëshira Allahut, mundësia e ti që ne ka dhonë. Pra Allahu Dhul Gjelal, ja ka dhonë mundësin e të folurit, por ja ka lonë emanet. Këtë mund të thush, këtë nuk ban të thush. Këtë duhet të thush, këtë hiqë zban të thush. Pra ne i ka caktu, edhe gjuha pra është emanet. Edhe fjala është emanet. Kur ja jep dikuj fjalën, besa bes, fjalë është emanet. Duhet të shkojnë vend. Emanet është prindi. Kur prindi ka nevoj për ty, ka mbet emanet i yt. Emanet është bashortja, se e ke marë emanet. Emanet jo në vladi. Emanet është detyra, puna ku punon. Subhanallah, pra emanet janë të cilat ne duhet t'i zbatojmë. Allahu Dhul Gjelal, për ta tregu mëkatin e shkeljes se emanetit, thot në Kur'an: ja e ju helledhine amenu, o ju që keni besu, la të khunu Allah, wa rasul, wa të khunu emanatikum, wa entum ta alemun. O besimtar, mos e trathtoni Allah, që trathtoni Allahun? Fol fjalë që si janë laik për Allahun, që nuk i takojnë Allahun. Një grup njerës thonë Allahu ka fmi, Isa është i biri Allahun. Ato qërët kanë thonë melaqet janë bijat e Zotit. Jahudit kanë thonë jedullahi maglule, Zoti është dërshtrejnë, Zoti është koprac. Kanë thonë Allahu fekirun ve nahnu agnia. Kanë thonë Allahu është i varfër, fukara, nejmi të pasur. Se po tishtë Allahu i pasur, do ju ip ke njerëzive. Nuk na urdhon neve t'ju apim sadaka, zeqat. Pse s'ju ep Allahu, se s'ka. Subhanallah. Qëfar të rathti është kjo? Mos besimi Allahun si i vetëmi Zot i pashoq, është rathti. Mos zbatimi urdhrave të Allahut, është rathti. Bërja e asaj që Allahun na e ka ndalu, është rathti. Pastaj, mos e trathtoni pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Qoni sunetet në vend. Mos folni fjalë që nuk i ngjajnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra keni kujdes me pejgamberin. Doni pejgamberin. Besoni sinqerisht. Qoni salavat. Luteni për to. Folni fjalë të mira. Përndryshe keni tradhtu. Pastaj edhe mos i tradhtoni edhe emanetet e juaja. Para mendo vllai dashur. Tradhtia Allahut, tradhtia ndaj Allahut, tradhtia ndaj pejgamberit dhe tradhtia ndaj emanetit të njëjtin gjuna. Subhanallah, i ka radhit, mos e tradhto Allahun, pejgamberin dhe emanetin. A e letë është kjo? Me ndëgju dënjonin të folë keq për Allahin, thëmi stakfirullah. Me ndëgju të esha pejgamberin, audhu billah, qka bon ki? Po me ndëgju diken se e ka tradhtu emanetin, abe, pak pun, jo, i njëjtë, gjunahin është i njëjtë. Se Allahu e ka radhit qashtu. E ka pyt njoni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam: me tel kiame, ja Rasulullah, tha sahabiu, me tel kiame, kur është kiameti? Pejgamberi tha, kur të humbet emaneti. Kur është kiameti? Kur të humbet emaneti. Sa herë që humbet emaneti, tradhtohet emaneti, afrohet kiameti. Dhe dalin shenja, dalin mejdan shenjat, alametet e kiametit. Tha pejgamberi pyetësi tha, ja Rasulullah, po si tradhtohet emaneti? Nuk e din, si tradhtohet. Tha, idha wusid el emru ila gajri ehlihi fantadhrisa. Pejgamberi e spjegon, thot, kur ti jepet posti ati që smeriton, prite kiametin. Kur ti jepet vazifja ati që, subhanallah, kur t'i jepet vazifja, detyra t'i jepet,
ati që nuk e meriton. Kurse këtu te ne, vëllezër të dashur, është e bollshme se vazifja, detyra, nuk jepet ati që meriton, pa ati që i bën aplauz, që i dorë trokit, në çdo rast, në përgjithësi. Andaj, shtetet e përparume, që kanë përparu, kur e kanë një vend pune, një detyre, kanë një vazife që duhet ta kryejë dikush, para të vendin e punës kërkojnë njëri adekvat, këtë punë kush mund ta bën? E kërkojnë ata që e bën mas miri, kurse këtu të ne, nuk i kërkohet punës, po njëri ti kërkohet punë. E kam be një temin, e kam shtu gjështon, kja gjejmë be një vend pune, po ja gjejmë edhe ja gjejmë ati një vend pune, jo vendit punës me ja gjithë njëri në adekfat. Kështu është tërdi, subhanallah. Pra, detyra i jepet ati që smeriton, prit e kiameti. Shkojsh në për shaltera, për shemëll, shko atje, nuk është ati. Ai rogë merë, nuk është ati. Ku është kadal, prit te. Po e që qajo është emanet, ajo është emanet, ti esh aty kur të vinje njeriu, ti t'ja krysh punën, edhe ai ka punë, edhe ai ka angazhime, ka termine, ka... Kur, nuk është aty. Kur të vinje, do t'japish për shembull dokumenta, nuk din, e pyta tjetrin, mlidhen, do me thonë, e pyta, a di pse e pyta, sa i s'din, po si ka ardha ti, pa e kanë prunë. Subhanallah, pra, kjo është detyra, kjo është shumë serios, te musliman nuk banë me ndodhë kështu, a vlezër. Andaj, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë është prej kiametit, pra humbja e emanetit është prej kiametit. Si kanë qenë muslimanë ndaj kësaj çështje? Ha? Në bazë të haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë vepruar muslimanët një kohë të gjatë derisa kanë punuar drejt e kanë mbajtur shtetin. Kur kanë filluar të lakojnë, është përndar. Thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, nga njerëzit që do të hinë në hijen e Arshialas ditën e gjykimit, në atë ditë me temperaturë të lartë, do të hinë 7 grupe të njerëzve. Do të kenë drejt të hinë në hije. Qerët krejt në diell, dielli një plan mbi kokat e njerëzve. 7 grupe të njerëzve do i thonë me laçet hesni ju. Ju keni hise në hijen e Arshialas. Grupa e parë, kategoria e parë imamun adil. Imami i drejt, imam i thojnë i pari. Imam është dojbë, nuk është imam vetëm imam i mihrabit. Imam është edhe aja dje i parlamentit, edhe i komunës, edhe i qeveris. Në arabisht imam i pari. Aj që ka udhequr, por jo vetëm ato në instancat të larta, por edhe më të ulta, sa që pejgamberi sallallosim ka thonë, kush i ka patur nën udheqe, po ka qenë përgjegjës i tre personave, tre veti ka pas në kontrol. Këtu hinë edhe i zoti shtëpis, po këtu hinë edhe i zoti shtëpis e i ka familje ndër kontrol. Kush i ka patur tre persona nën kontrolën e ti, apo nën përgjegjësin e ti, në ditën e kiametit do të asildin me laqet me dur lidhët mrapa. Edhe do të abinë para atyre që aj ka qenë udheqës. Ka qenë udheqës, kujdestar, kryetar, drejtor, do të abin para atyre, do t'i pysen, si ka qenë ki me ju, si është sjell? A, shumë mirë është sjell, zoti razi, kemi qenë të knaqur, nuk nga ka ngarku s'ka sa s'kemi mund, nga e ka dhonë hakun kur o dash, o tamëm, ja zgjidhin dorë. Hajde hecë, pas e vazhdojnë procedura. Po që se ato ankohen, edhe me të drejt ankohen se nuk ka qeni drejt, me dur lidhur në gjehnem. Po, me dur lidhur në gjehnem, kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Madje që ka thonë o vëllezër të dashur, nga ata që do të ndizet zjari, nga ata që do të ndizet zjari në gjehnem, do në thotë që do të hudhen të parët, jonë ata udheqës të cilët nuk kanë qenë të drejt. A ishte mirë kur thamë dëhinje në hije në Arshialas? Shumë mirë. Po duhet me e bo punën me hinë në hije në Arshialas. Të mos bëjt puna që tjese i pari që do hudhet në gjehnem. Pastaj ka thonë, dy kategoritë njerëzive, dilojët të muslimanve,
nuk ju takon as shefati pejgamberit. Shefat s'ka. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do bëjnë shefat për gjunahtarët, normal. Por për dy llojet të gjunahtarëve nuk bën shefat. Amon ya Rabbi. As shefati pejgamberit nuk i ka hije, nuk ka hise, nuk i takon. Amon ya Rasulullah. Kush janë ata? Tha, i pari tariku salat, ai terki salati që nuk falet. Ai që nuk fal namaz, ai që nuk i bjen për xhumo as për Ramazanës nuk e bën ni sejdë, se plot ka njerëz që po ju ikën një herë namazit që s'është lehet, ama tariku salat i thon di ka dy komente. Disa kanë thon njerëz që e lën namazin qëllimisht pa asnjë arsye, po le të jetë një namaz. Një namaz e kalon parsyje, s'u ka kënd, s'ka desh të falet. Nuk i takon shefati pejgamberit. Varianta tjetër është njeriu që e kalon namazin rregullisht, s'është fal. Allahu na ruaj pi dy grupeve. E kategoria e dytë ka thon udhëheqsi zullumqtar. Udhëheqsi që ka bërë zullum, që s'ka qenë i drejtë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nga ata që do të hinë në xhehenem, në grupën e parë siguraj, ka thonë rajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Një njeri që ju ka pri njerëzive ato se kanë desh. Ka shku për, do më thonë ju ka pri, ka qenë i pari. Ama njerëzit se kanë desh. Jo se kanë desh prej nati pse u bë i pari, ose u vini natë pse ka sukses. Jo, të jemi real. Njerëzit se kanë desh se ka qenë zullumqtar. Andaj, Allahu dhul gjelar thët, walladhinahum li emanatihim wa ahdihim ra'un. Të shpëtuar janë ata të cilët emanetet edhe premtimet i qënë në vend, janë të kujdesshëm. Kur ti lihet diçka emanet, a i frigohet i rënqethet lëkura, amon ja Rabbi, si e mora këtë emanet, po me nuk mund të qënë vend, e ka gajlë, jo, heqet, bërma mu, ha, si ka gajlë, jo, emaneti është i randë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, do të vi koha që njerëzit do të adun udhëheqsin, të udhëheqin, do të adun tjen të parë, ama ata nuk e din se ajo në ditën e kiametit do tjetë dëshprim, do tjetë mjerim, dhe do t'i ndëgjosh, dhe do t'i shofish, si do vajtojnë, si do piskatin në ditën e gjukimit, ata që kanë qenë udhëheqës, kanë qenë të zullumqtarë, s'kanë qenë të drejtë. Po, po, dëshifet e vjen dita, Zotin arrujt. Prandaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, la imane, li men la emane të lehu. Nuk ka iman të plot. Disa ulemo ka thonë, nuk ka iman, baj, nuk është musliman. Ai që nuk e ruën emanetin, ai që e tradhton emanetin, nuk ka be musliman. Disa kanë thonë, jo, është musliman, po nuk është musliman i plot. Është iman, është musliman i sakatu. Ha? Ai njeri që nuk e ruën emanetin, ai njeri që nuk e qon vend premtimin. Andaj në grupën e munafikve, kur i ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shenjat e munafikve, Zoti na ruaj, të hipokritëve, ka thonë ai i cili nuk e ruën emanetin dhe nuk e zbaton premtimin, të thotë okay, u bo, u kri, kur ta shoh se ka bën. Po pse o vëllai? Po ja, do të thonë nuk është i kujdesshëm. Nuk e ruën emanetin, as nuk e zbaton premtimin. Andaj, vëllezër të dashur, pra, e mira e emanetit është shumë e bukur, shumë e mirë. Pse? Se Allahu dhul gjelar thët, të shpëtuar janë ata të cilët janë të kujdesshëm ndaj emanetit. Mirë, për këtonën tjetër thot, mos e tradhtoni Allahun dhe emanetin. Pra, këto janë gjëra të rënda. Njerëzit sa kanë qenë të kujdesshëm për emanetin, vëllezër të dashur, ato muslimanët e vërtet. Na duhet të marrim shembull, duhet na mbese lakmia, dhe kur flitet për dënimin, për pasojat e mos ruajtjes të emanetit, duhet të na rënqethet lëkura dhe ta kemi frikë të mos marrim emanet, rivla. Amo çe çkit post ty takon takim, jo, subhanallahu. Se ka përgjithësi. Ebu Dherul Gafariu radiallahu anhu në një udhtim ushtrije të shku në luft,
Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka ndajtur grupe dhe ka bën ka një udhëheqës të grupeve të ushtarëve. Ka thonë ja Rasul, edhe ai udhëheqësi ka marr flamurin. Edhe Ebu Dherri radiallahu anhu ka thonë ja Rasulullah, më jep mu flamurin që këtë grup ta udhëheqi une. Ka thonë jo Ebu Dherr, më dhimesh ti je i dobët, ndoshta se çon në vend e pastaj në vend të shpërblehesh për pjesë marrje në luftë, ti do dënohesh. Në vend të shpërblehesh, rri rahat. Hec në luft, merresh shpërblimin e pjesëmarrjes në luft, mos merr angazhim se mund të mos e çosh në vend dhe humbën shpërblimin e pjesëmarrjes në luft. Subhanallah. Andaj Omeri radiallahu anhu, Hazreti Omeri, o vëllezër, kur është bën halife Ebu Bekri radiallahu anhu, Hazreti Omerin e ka caktuar gjykatës suprem. Një gjykatë ka pas, atë nuk ka pas sikur tash. Gjykatësi ka qenë në Medinë, Hazreti Omeri. Një vjet mbas një vjeti shkon të Hazreti Ebu Bekiri, ullet, thot ja halifet e Rasulillah, unë ko marë, thot, me pun, hajrolla, unë ko marë të dorzoj postin, të tërhiqem prej gjukatës. Pse, ka thona, së një dalsh me kryja, shumë, jo, për qëtër sen, ha? Ka thonë, për që një vjet unë që jam gjukatës, nuk kanë ardhë një palë të gjukohen, të ankohen. E unë ka marë rogë që një vjetë jam pishman edhe mo nuk du të hima të gjenë gjuna. Se jam të marë rogë pa punë. Pa punë jam të marë rogë. Subhanallah. Që mëre lënë detyrin gjukatës suprem? Jo, nuk më takonë, mësi s'kam punë, nuk e kam halal. Ajtë, kështu kur ta marrësh, kur ta logaritish, ajtë në punë ka shku. Orarin e ka zbatu. Po në punë nuk ka kryi se s'ka pas nevoj. Edhe është tërhequr nga detyra. I ka thonë Ebu Bekri radiallahu anhu, po si ashtu, Omer, mos vinë dy personat të gjukohen? Ka thonë që kështu valla. Ka thonë ja halifet e Rasulila, mos u çudit, se këto janë një popull, janë një gjemat, se cili e din hisen e vetë, hakun e vetë, nuk lip ma tepën. Që kjo më takon, elhamdulillah. A tjeta e tjetër nuk më jesë në sytë. Që kjo më takon. Dhe çdo njëri prej këtyre, detyren e vetë e qënë vend. Nuk e lejati qetit. E ka marë detyren, nuk është ati. E kalon një qetit. Jo. Këta pra jonë një popull. Që asë njëri nuk kërkon më te për se saj takon, dhe asë njëri nuk e len punën e vetë për që tërkont. E bon vetë. Halli tyne, e urdhrojnë një qetri në punë të mira e ndalin nga e keqe. E kur një popull ka kush i urdhënon në të mirë dhe i ndalin nga e keqe dhe ato e ndëgjojnë, nuk ka pse të ngatrohen. Po shifni sot vëllezër të dashur, çfarë harakiri është bo. Shif sot në përgjukatat, shif në përgjukata. Burë me grue, gjallë me babë, vla me vla, kojshi me kojshi, subhanë dhe pse? Në munges të asaj që ka përmend Omeri radiallahu anhu. Para mendo, këtu ka, nga kjo ndodhi, dalin dy urtësi të mëdha. Njona i takon Omerit, tjetra i takon Umetit. Ajo që i takon Omerit, për lavdrat, se Omeri nuk ka desh të rije në detyr pa pun, se ka e ka logarit rogën jo halal, haram, si pa pun. Po ti shkon mërë në pun, po unë shkojnë në pun, po s'ka pun, subhanallah. A jo më shkojnë në pun. Andaj, qetra urtësi e madhe, mrekullueshme është, halli umetit. Umeti, një vjet, as dy persona nuk janë ngatru me zvete. Subhanallah. Kjo është pra vlera apo rëndësia e emanetit. Vëllezër të dashur, do ta përfundoj me një rast që ka ndodhë në Shamin e Bekuar. Një njeri nga Stambolli, një muslimon prej Turkije, prej Stambollit, u ka nisë për haqë. Kur ka mri në Sham, e ka pas e ka marë të hola tepër me vete, ka thonë rrugë e gjatë, mund të mdodhe diçka, aj të gjinë një njerit besushëm, këtu në Sham, t'ja lo emanet, kur të kthej t'i marë. Edhe ka hinë një dyqan argjentar, e ka pa një njeri me pamje, esnaf, burimir, krejt në regull,
Salamu alaikum, alaikum salam, ja të regon halin, kështu, kështu, kështu. A mund t'i lo emanet 40 lira? Kur t'kthej prej haqit t'i marë? Thot o vla, kjo është pak e rond, nuk e di qka mund ndodhje, po hajri shala, i merë ato emanetin, i ven me një vend, thot e shet që këtu i ke. Edhe me nuk kon unë kur t'vinsh ti, kur t'kthejsh, nuk jam unë, kam vdek, kam ndodhë diqka, kusht tje se këtu në dyqan, thuj që atje është një emanet. Tamam, shkon ki. Kur vjen kthejt prej haqi, shkon të dyqani, shkon të dyqani, i thot njëri ju, kështu, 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 thot ja, ja ti be, ti gjante unë e s'kela. Subhanallah, s'kelon gjo. Ki bon bese po, a i bon bese jo, stakfirullah. Edhe ki dyqanxhia thot, ki njeri ka ardhë prej haqit, nuk mund të rejnje, ki mund t'i ketë lonë dikun, mos i ke lonë dokun tjetër, bër, jo, që këtu, ty t'i kam do. Që ketë dyqan, tamo, prit, thot pak, rrëqet unë, e thirë njoni, thot, bëj muhabet këti, thot, unë e vinë, shkoni i merë të shpija 40 lira, edhe jajep, që e bujrë. Delaj, i merë pare, del. Tu hecë andej, shef një dyqan. Mërë, thot, ndu këtë që ki dyqan është që i kom lonu. Kure shef njeri unë, qaj. A qitri ka qenë me të ngja, me i ka përgja. A kjo është e vërtet. Kure shef, selamu aleikum, aleikum selam. O, a e një, a erdhe, zot i ka budh, po si ka love, a na prunu i zemzemi, kitë qefaj. Po, këtë në regull, po ka një problem. Ha, qëfar problemi? A po thot të tikëm, po mërë vla, bismillah, trak e manet. A i, tha po qa problemi? Tha problemi është se unë i kam shku, i kam vun qaf njonit, e ja kam marë 40 lirë. Po si bre vla? Po thot, kom kujtu se ti je, po ku është aj? Thot, ma ndi, hajde me mu, kur shkojnë aj? Edhe ki thot, o vla, be ma, a bon, po s'ka problem. Ja këthen lira, të bohen njërës ati, edhe i thot ki, pash zotin, pse te i mi dhamë, unë s'kisha dhe një argumentet, thot e dipse ti dhash, mos shkuesh në Stambol të thush se banorët e Shamit e trahtojnë emaneti. Mos shkuesh në Stambol të përhapish a gje, ja lash njonit në Sham, në dyqan, hesnaf, bur, ja lash 40 lira kur u ktheva s'mi dha. Nuk e marë kishton, ka thonë, ftyrën une vendit tem të shend, Shami Sherifit, për 40 lira, për qatë ti këmë dhonë. Hajde, subhanallah. Ha? Kështu pra, ka pas burra, ka pas musliman, që kanë bon gjeste, jo për të arrujt veten, autoritetin e vetet familjes, për të arrujt autoritetin e banorve të qytetit. E sot kush e ka këtë gajle? Se po i thonë familja filonit, hezë më rëvla. Subhanallah, pra, emaneti o vlezët të dashur të Allahu Dhul Gjelal është shumë i randë, ai që zbaton emanetin ka merita të mëdha te Allahu Dhul Gjelal, ndërsa ai që e tradhton emanetin ka dënim të rrept. Zoti mos na sprovoft me tradhti të emanetit. Andaj tham edhe një herë, pikë parë, emanet është dini Allahut. Emanet është dini o pranuar nga gjyshet dhe stërgjyshet këtë din. A jemi të kujdesshëm që të qalom generatave? Generat pas, a jemi të kujdesshëm? Çka tha Ebu Bekri radiallahu anhu, kur deshën të ndalin zeqatin, unë shpresoj se ju i mban një mend gjarat, se jënë freskta, kur ndrojit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një fis, jashtë Medines, e kishin vendos së bashku, që zeqatin ja kemi dhonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi ka ndru jet, tashmë ne nuk japim zeqat. I shkon lajmi Omerit, Ebu Bekrit, qon Ebu Bekrit delegacionin për ta marrë zeqatin, ato e refuzojnë, nuk japin zeqat, vini thonë, "Mo ata nuk japin zeqat." Si nuk japin zeqat? E vërtet po, pregadit ushtri. Sahabet Omeri, Othmani, ato i thonë, "Aman, tash nuk është vakti i luftës me muslimanët." Nuk e japin, dhe shofim më andej. Në herë të kishte trazira, fise, Museleme Tulkedhabi u paraqit problem, tolëvi,
tash të kemi problem me këta, po musliman janë, be, nuk e apin. Jo, tha, Ebu Bekri, tha, ja, e jun ka suha dhe din vë ene haj, a un të lejuj të mangësohet feja, un të konë gjallë, un të lejuj të mangësohet feja, hajtë të hekëm zekjatin. Vinë nesër një grup, e, pa, hajtë të hekëm edhe Ramazanin. Pa, vajnë e qitri, pa, abe dhe të gjumon, se ditë pune, të hekëm edhe të gjumon. Po kështu, tha, fije pas fije, shkatrohet dini. Nisma e shkatrimit të dinit është, tha, ndalja zekjatin. Pra, un nuk lejoj të mangësohet dini të kone Bubekri Gja. Luft, subhana. Po, po, ka merituaj, po, luft. Oshtë inkar. Oshtë inkar. Oshtë nisë rruga e murtedit. Njeriu që e bën inkar namazin, zeqatë, ajo është murted. Subhana Allah. Nuk kanë thonë nuk kemi. Kanë thonë nuk japim. E refuzon. Si shtyllë dinit, prandaj e Bubekri ka përgatitur ushtrinë. Kur e kanë marrë vesh ata se Ebu Bekri do t'i sulmoje me ushtri, atë tamun, tamun, a, qashtu pra. Ndo njëherë ja vlen edhe fuqia, do njëherë ja vlen edhe forca, po për fat të keqë, sot islami nuk ka forcë, sot islami nuk ka shtetë, sot islami nuk ka, ani se quen shtete islame, shtete arabe, ato mund tjenë arabe, mund tjenë Irani, Gjumhurie Islamie, Republika Islamike, subhanallah, nuk, emna sa të dushë, po në realitet, shteti islam mungon, prandaj muslimant kanë ranë këtë hall, i kanë lonë vlezrit palestines tash në Ramazan, i kanë lonë të vetmuar, dhe ato kriminelet, jo prishin namazin, i rahin duke ra në sejde, i rahin në namaz burra e gra. Kjo çfar është? Kjo është tradhtia e manetit. Ato shtete e kanë tradhtu e manetin, që e kanë marë për sipër, të dheqin umetin, vallahi, të gjitha shtetet arabe, kanë popull, kanë rini, vetëm udhën e dvalirojnë, ata shkojnë në Palestinë. Po asë që i lonë të shkojnë. Kjo është problemi. Pra kjo është tradhtia e manetit. E kur tradhtohet e maneti, ka ardhë kiameti. Që kjo pra është kiamet? Dhe që ka fillu? E lusim Allahun dhul gjelal, të në bëj pra atyre, pasi e kemi pranu këtë din vulletarisht, na mundsoj Allahu dhu gjelar të ruhemi, të kujdesemi dhe t'jo përcjelli me evladit e nipave, mbesave, ashtu si që kemi pranu. Lusim Allahu dhu gjelar, ata që kujdesen për dinin Allahut, Allahu të kujdeset për ata. Ata që nuk kujdesen për dinin Allahut, Allahu ose t'ju dhëzoj, ose aj bën shfardon, edhe aj dënon, prej në dynjo dhe në ahiret. Ne lusim Allahu dhu gjelar, në këto dit të më dha, që jemi në 10-in e fundit, që ne të ngrejme dhe pak më tepër ibadetin, të falim namaz, të lexojmë Kur'an, të japim sadaka, të ndihmojmë, të bëjmë dhikër, e istikfar, e inshallah të meritojmë faljen e Allahu dhul gjelal, Allahu neve dhe familjet tonë dhe mbarë muslimant i baft makfiret, ja Rabbel Alemin, Allahu neve dhe familjet tonë dhe mbarë muslimant, nga çdo vështirësi e kësaj bote dhe ahiretit të nëmbronë, Allahu dhul gjelal të nëmbronë nga azapi gjehnemit, të nëbashkon në gjennetul firdaus. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.